Policia e shtetit në bashkëpunim me Guardia di Financa kanë bërë publike shifrat e kanabisit në vend për vitin 2020. Sipas drejtorit të përgjithshëm Ardi Veliu, gjatë këtij viti janë kryer mbi 143.000 kontrole ku janë azgjësuar më shumë se 137.000 bim narkotike. Por ndërkohë të dhëna tregojnë se për të dytin vit radhazi, sasia e kanabisit e kultivuar në vend ka shënuar rritje. Në bazë të statistikave të kolegëve italianë, kemi një rënje të trafikut drejt tyre me 37% nga 1.447 kg e 922 gram lënd narkotike e konstatuar gjatë vitit 2019, kemi vetëm 911 kg e 500 gram këtë vit. Si provë për uljen e sasisë së trafikut, Veliu soli rritjen e çmimit të kanabisit. Mungesa lëndës narkotike në treg është reflektuar edhe në çmimin e saj, i cili është rritur nga 800 apo 900 euro për vitin 2019 në 1.400 apo në 1.500 euro për vitin 2020. Ambasadori italian në Shqipëri Fabrizio Bucci tha se bashkëpunimi mes Shqipërisë dhe Italisë në luftën kundër krimit të organizuar dhe kanabisit ka dhënë rezultat, teksa përmendje dhe operacionet e mëdha të kryera mes dy vendeve.